Ke emocionu me dini sonte, se kishim ngut. Nuk po më duket tani e emocionume shumë. Apo je, Alba? Sepse Alba në fakt nuk mbet, nuk mbetet pa fjalë, pa koment. Dini, sa radhë besojmë po. Dini, besoj pak se. Dini, më është plotësuar mua dëshira se kam thënë të vi Stiqi që ti të merresh me Stiqin dhe ne mos të merresh me ne. Kështu që e shikon që Ajo prapë me ty ka më marrë, se s'ka. Me mua nuk ja del dot. Nuk ja del dot? Kush për shembull? Për Albën e pa fjalën. Për Albën, thoshë. Çfarë shikimi, Alba? Alba, që janë këto shikime? Ma shku mos, mos. Moti se na po. Po, Alba, do me thonë Aladin, Aladin, Aladin. Ku është Aladini në këto raste? Lampa, apo krym puna jo? Aladin... Po. S'e dim. S'e dim. Mirë. Po, Aladini më sheh nga gjithë Ola, u ti tu e marrë më kësi kalimi pak.